Humsha zemër. A pe sheni që të më thoni nati shqiptar, i myti, i myti, i nati. Që e shojshin gjithë, krejt e shojnë. A di për qa? E shojnë shirri famës që ka famën në baba. Ja ka dhonë Zoti si mue. Mu ma dha Zoti për që ata kollën. O vlo, njerin e drejtë se nuk e dojnë. E me shumë sport suportues që shenë, o burë, nuk e. A përse? Që po thëmë? Njerin e drejtë nuk e suporton kërkush, më nuën krejt me mytë. Krejt jam. Këta me të vatër i shkojnë në qyshë, knena, nena, ta bojnë filmin, që s'ka të bojnë. Vesh me të mytë, me të rëzu. S'ka piqkinane, mu që më rëzën. Por TikTok ju, jam, ma ka dhonë Zoti u burë, kush i se më ka dhonë tjetër sen? Por qëtë, për pas që TikTok se më ka dhonë sen të vja tjetër sen. Po sharët. Edhe për ata, ju kup zemra. Ju kupi zemra, të këshu suportus o burë, mo, i nali suportus, dhe që për të njoj njerëz, nuk më suportojnë bre. Do më thonë, i hasmoj njerëzit, që me torë puna që shtu me mit. Po ja, nuk rëzohet njeri drejt, kur njet, harroni ato, pasha, koronin një. O, mocat e zesa. Ju përshëndet, baba, që tash po ros në live, po hi live, kalofshit mirë. Po pasha, që të sa batë zotit, kjo është e vërteta. O më ndodhë për fomë, që s'bojnë shqiptarët, që nuk bojnë, finë të vërojnë, të rejnë, të therën. Veç pa nuk në të mytë. Këtë që ta të tiktokerat që janë,